Në qovë se Alda Ploshit, ju lutëm, ju lutëm, ju lutëm, mos në pristin mesajë. Të dashur socialistë, të ndërur socialistë të ndërshëm. Të dashur socialistë të ndërshëm. Në qovë se Alda Ploshi, ju gjetën 700.000 euro në dyshek dhe në tubajrimi, damës Damianit tuaj, zëdhën si interesave të mirëfill të ruse, i kanë humbur 6 milion euro bashkë me nënës ti. Po ku i mori kë ato? Jam bëllje dirama dhe mbanë sërëtarë përgjithshëm Parti Socialiste. Vendi ti është burg, në burg dhe vetëm në burg. Këta të cilët përfaqësojnë sot disa prej tyre, o socialistë të ndershëm, ju që mbani mend se çfarë i përmendte Enver Hoxha Beqir Ballukut ishte fërgesa tironëse, që në fund fundit donë të mëlqite një qingji. Po mbese e ti që këput biftekun me lek tuaja 1.000 euro, 1.000 dolar. A nuk është kjo Belinda? Çfarë u lidh ju me te? A nuk kanë pushtuar ata këtë seli? A nuk janë ata pushtuar se vërtet? Ne jemi në betej me ta. Po gjëshka. Më thoni pak o socialistë të ndeshëm. Gjëshka. E cile e njësi jetën me skemat piramidale, si që dini. E cila e tjere tjere s'po flasë për tutje, se i dini vetë. Po arriti, po me qëfar me rriti e bëri Gjaçka burin investitor strategjik? Me qëfar me rriti, më thoni ju muë? A mund të thoni? Unë u themi gjë. E ama e saj, se du t'jemi këtu, ka qenë në vanë për ndjekje penale për trafik fëmish. Me birësimit. Unë u themi gjë tjetër. Këshiltari saj, Aman Josifi, bashkë, ortaku i Olsi Rams, kanë vjedhur 2.2 miliard euro pensionistëve qytetarëve europian me koncentra. Sa ka marrë Olta, sa ka marrë Olsi, sa ka marrë Redi, atë do të sqaroj drejtësia gjermane, drejtësia europiane. Por një gjë është, Olsi Amanin, djalin e drejtores më të rëndësishme për administratën e shtetit, e përcollin në Dubai. Çfarë u lidh ju, o zotëri, o shok socialist, me këta individ që janë fund e krye krim? Unë ndaj erdha dhe merreni këte ardhje tek selia juaj si një mesazh për ju, natyrisht si një akt denoncimi të këtyre uzurpatorve, të këtyre individve të inkriminuar që vendin e kanë në burg dhe vetëm burg. Kudi janë të marrë? U bërë 200 jetë që i kërë. Tani... Po, tani revolucioni vazhdon.